për Komisionin Qendror Zgjedhjeve është jashtë kompetencave të tij që të marrë këtë vendim. Neve nuk mund ta marrim atë vendim, se çdo vendim që të marrim ne, qoftë me votë të cilësuar, qoftë edhe me votë thjesht, ky është nul. Sepse është në kundërshtim me kodin zgjedhor dhe ne nuk marrim vendime që bien në kundërshtim me kodin zgjedhor. Ne vetëm administrojmë procesin zgjedhor në zbatim të kodit zgjedhor. Jemi organi më i lartë shtetëror për të administruar këtë proces, por gjitha vendimet tona dhe udhëzimet dalin në zbatim të kodit zgjedhor dhe nuk mund të marrim asnjë vendim që neve që të dalim kundërshtim me kodin zgjedhor. Po që të jemi qartë, këtu janë dy precedente. Herën e radhë të parë këto subjekte zgjedhore të opozitës nuk janë regjistruar kur ka qenë afati i fundit, jo më vonë se 70 ditë para, si forca politike ose si subjekte politike për të marrë pjesë në zgjedhje. Dhe sikur ta shtyjmë ne për koalicionet përsëri, këto nuk janë të regjistruar dhe ne nuk mund t'i regjistrojmë. Kështu që edhe kjo është një kërkesë e kotë. Për mendimin tim do ishte i çmenduri qoftë ne votojmë që të shtyhet kjo afat, sepse nuk kemi asnjë mundësi ligjore. Çdo vendim që të marrim ne bazuar në kodin zgjedhor dhe në kodin e procedurave administrative është nul. Është përgjegjësi e forcave politike, kuvendi i Shqipërisë nuk është përgjegjësi e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ata duhet të mbledhen të bëjnë ndryshime në kodin zgjedhor që neve pastaj ta zbatojmë. Absolutisht neve kemi të pamundur që të marrim në vendim të tillë.